Objektivisht, ka apo nuk ka nevojë për reformë kushtetuese në Shqipëri? Në rast par, problemi kushtetuese është problem qytetërimi, është problem kulturor. Është një farë mënyrë provokimi i parë publik që fondacioni dhe grupi i tij ekspertëve bën për këtë çështje kaq të rëndësishme. Kushtetuta është arkitrau i shtetit ligjor, përcakton rregullat bazë të shoqërisë sonë civile. Nëpërket gjithëve ndarëshikimi sa ngërthen një proces kompleks dhe delikat. Kam idenë se deri më tani tendenca ka qenë për të marrë module nga Evropa Perëndimore, mirë është bërë, sepse atje duan të shkojnë. Të ndoshta duke anashkaluar një çik sa specifike gjatë tonat, jo me domos. 16 vite mbas hartimit dhe miratimit të kushtetutës është krijuar momentumi i duhur për të ndalur e për të bërë një analizë thelluar të kushtetutës, për të rishikuar përvojat e akumuluara ndër vite në zbatimin e dispozitave kushtetuese, eksperiencat pozitive si dhe dështimet e ndodhura këto vite. Pra duhet një ndërpurje sa më mirë ndërmjet të dy përvojave, përvojës teorike dhe përvojës praktike. Për ndryshe, keni të sigurt që çdo sugjerim i sjellur nga grup ekspertësh, edhe me tavolina të tilla të gjëra, nuk do të arrijë të depërtojë në nivelin politik. Tryezat të tilla i shërbejnë, ndajmë gjithë një mendim, nuk mundet të jetë vetëm kjo tryezë, me siguri. Por, nuk mundet nga ana tjetër që të anashkalohet me çfarë do lloj konsensusi tjetër nevoja për një konsensus mirëfill politik. Jo më kot kushtetuta kërkon 94 mandate. Është vërtet që kushtetuta jonë ka 16, por politika e deformoja të 57, por në veçantë në 2008. Unë jam këtu sot bashkë edhe me kolegët e mi për të dëgjuar, për të shënuar dhe për të reflektuar. Në 98 u bë një kushtetut shumë e mirë, por politikisht e një anshme. Kushtetuta e vitit 98 u miratua kundër vullnetit të opozitës. Dhe është sot në fuqi. Opozita se pranoi, dha disensin, jo konsensusin për të. Pa diskutim që po ta shikojmë në një këndvështrim të ftohtë e tjerë tjerë mbi palët e kështu me radhë, patjetër që ka nevojë për ndryshim kushtetues. Por a është garanci që pas kësaj kultura e funksionimit të shtetit do jetë ndryshe, kjo s'është garanci. Do të ulemi dhe të diskutojmë për një kohë gjatë, të analizojmë së bashku në nivel ekspertash apo politik, me shoqërinë civile apo me çdo tjetër, për të ardhur në konkluzionin mas X kohe se po është e nevojshme. Ne kemi nevojë për debat konstitucional. Dhe nuk trëmemi as pak dhe nuk i presim keq as pak kritikat e kolegëve konstitucionalistë, të cilët mendojnë ndryshe. Absolutisht. Po debati i konstitucionalistëve është shumë i rëndësishëm për zhvillimin e reformës kushtetuese. Nëse duhet një përgjigje e qartë për pyetjen e shtruar që në fillim në hapje të kësaj të ryeze, nëse ka apo jo vullnet politik për një reformë të tillë, unë jam këtu për ta thënë shkurt fare. Po, ne kemi vullnet për një reformë të tillë. Dokumenti ynë duhet të jetë kryesisht i ynë. Kjo kushtetutë është e Shqipërisë e shërben asaj. Kryefjala e këtij procesi është gjithëpërfshirja, transparenca, ku krahas klasës politike që padyshim luan rolin më të rëndësishëm, duhet marrë pjesë shoqëria shqiptare, ekspertë vendase të huaj, si dhe çdo grup tjetër interesi. Pra, si përfundim ne presim një koncert në kuptimin e përkimit midis vullnetit të shoqërisë civile dhe të politikës për të ecur përpara me reformën kushtetuese.